Jemi këtu. Dhe do shkojmë këtu. Do shkojmë në kamë, sigurisht, për të kujtu ato vitet e fëmijërisë. Ajo është kulla ku është rrit babi im. Ja kulla. Atje poshtë është Rubiku. Këtu pra rrit babi, këtu kam parë kur kam qenë i vogël, non stop visha. Se si u ngjitshim, se si zbritshim. Ka qenë një rrugë tjetër, më e keqe.